edhe në universitet, por a du ta përmirësonte situatën një masë e tillë? Ata që punojnë në administratë shpesh përballen me shkresa zyrtare plot me gabime, ata që lexojnë gazetat apo mediat online gjithashtu janë dëshmitar të një ignorance të madhe në fushën e gjuhës, mbrapa nuk ngelen as televizionet, kështu që propozimi i Kryeministrit mund të merret seriozisht për të shpëtuar shoqërinë nga kolapsi gjuhësor. Por ai zgjidh kjo lëvizje, problemet e mëdha që hasim sot me gjuhën, a duhet të ndërhyjë ligji tek administrata, institucionet e shtetit, mediat e të tjerë që të respektohet me rigorozitet gjuha shqipe e shkruar dhe e folur, për të folur për shqetësimet që vijnë nga përdorimi i gabuar i gjuhës shqipe, por edhe për arsyet pse ka ndodhur një degradim i tillë. Unë jam sot në studio me dy pedagogët Fakultetit të Histori Filologjisë në Universitetin e Tiranës, zonjat Rozana Rushiti dhe Anila Çepani. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në A2 Debat. Nuk besoj se do kemi shumë debat për faktin që situata është dramatike, apo jo, përsa i përket përdorimit të gjuhës. Nuk e di kush do fillojë para nga ju. Po, problemi, në fakt, kjo problemi është shqetësues. Do duhet thënë që në fakt që edhe nisma e Kryeministrit është për të përshëndetur, pavarësisht nëse sa do të arrihet të zbatohet apo jo. Por që nuk është hera e parë që Kryeministri e shtron një shqetësim të tillë, por nuk e di as bërë diçka. Sigurisht e ka shtruar edhe tjetër, por herë të tjera ka qenë kuadër, sepse domethënë kjo është një nismë në vazhdim. Së pari, para se të kërkohet nga Kryeministri futja e gjuhës në universitet, një gjuhë si një lëndë në programet e arsimit universitar, si lëndë detyrueshme është propozuar nga Kryeministri. Sigurisht që ne kemi bërë disa hapa më përpara në lidhje me këtë çështje, por atë çfarë dua të thoja është që është një nismë në vazhdim, sepse nuk e di nëse jeni ndjeni, po që gjuha shqipe tashmë si një lëndë është përfshirë dhe në programin e arsimit të mesëm, në arsimin e mesëm të lartë. Prej sa kohësh është viti i tretë, domethënë është viti i tretë që kjo lëndë po zhvillohet, para klasa e 12 që po zhvillon të lëndë, dhe madje është në arsimin parauniversitar dhe është brezi i parë, matura e parë që bën lëndën, do të japë provimin e lëndës së gjuhës shqipe. Në përfundimin e shkollës mesme. Dhe ky është një hap në fakt. Sigurisht, dhe kjo ka ardhur si, domethënë, propozimi i dytë i Kryeministrit, ndoshta vjen pas këtij propozimi, i cili sigurisht që ne shpresojmë ta përmirësojë gjendjen e urdhër. Besoj se po. Qëllimi ky është, domethënë, që të përmirësojë dhe të rris aftësinë apo të rris kulturën gjuhësore të sparit të nxënësit, më pas të studentët që na vinë në universitet. Zonja Çepani, edhe ju jeni dakord që situata është dramatike, vijnë re gabime të mëdha, themi në shkresa zyrtare apo në televizion? Të mëdha të vogla vjen re kudo në shkresat e ndryshme, në administratën publike, por ne shohim edhe në përdorimin e gjuhës nga studentët tanë, të cilët her pas here nuk kanë një përdorim të duhur normativ të gjuhës, dhe nisur nga ky fakt, ne mendojmë edhe në departamente kemi diskutuar, propozuar edhe kohë më parë këtë gjë, që është një nismë e mirëpritur në mënyrë që të përmirësohet deri diku situata. Pra ata profesionistë që ndjekin edhe fushat të tjera, jo vetëm thjesht studiojnë përgjuhësi, të kenë edhe një përgatitje, një formim të duhur gjuhësor, që nesër pas nesër ta kenë edhe këtë si një pikë plus në profesionin e tyre. Ndoshta problematika duhet parë pak më herët. Derisa të arrim tek universiteti ne kemi kaluar shumë klasa. Ka përfunduar, pra studentët kur vinë në universitet kanë përfunduar arsimi parauniversitar dhe problemet lind që nga arsimi parauniversitar. Ndërkohë që brezi jon gjuhën e ka mësuar që në fillore. Në fakt gjuha mësohet, domethënë nëse do të shohim programet dhe do të shohim orët që i kushtohen kësaj lënde, gjuhës amtare, pra mësimit të gjuhës amtare, ky fillon që në klasën e dytë. Pra ndryshe ndoshta edhe nga koha jon kur ne hynim më pak më vonë në të mësuarin e gjuhës shqipe, të gjuhës amtare, tashmë mësimi sipas fushave, sipas disiplinave, nis që në klasën e dytë. Por pavarësisht se nis që në klasën e dytë, gjendja është kjo që ne e shohim sot dhe prekim sot. Nëse do të dorendisim ndoshta arsyet pse jemi në këtë gjendje, sigurisht ka disa. Njëra për tyre ndoshta nëse do të përmendim parën sigurisht lidhet së pari me arsimin parauniversitar, lidhet me nivelin fatkeqësisht të mësuesve që japin mësim në arsimin parauniversitar, lidhet që në fakt dalin nga universiteti, që sigurisht që këtu pastaj prekim edhe ne, lidhet me programet ndoshta me gjithë kurrikulum, pra me programet, me tekstet, mënyrën se hartohen tekstet, lidhen dhe me mësimdhënien më pas, me metodologjinë që ndiqet përsëri nga ana e mësuesve në lidhje me mësimdhënien. Por të vazhduar më pas në universiteti, se sigurisht që ne duhet ta shohim shumë më gjerë. Pra, fajtor ndoshta në këtë situatë sigurisht jemi dhe ne. Kështu që bëjmë mirë ta fusim atëherë. Patjetër që domethënë është një nismë për ta përgëzuar realisht, sepse duke e përfshirë në universitet, ashtu siç tha Anila në fakt,
në Universitetin e Tiranës lënda e gjuhës shqipe në kuadër të kulturës së gjuhës është përfshirë prej gati 10 vitesh në universitet, mund të themi në Universitetin e Tiranës, disa fakultete, ajo bëhet, jo, Departamenti i Gazetarisë është brenda fakultetit tonë dhe ka pjesë dhe ka elementet dhe ka lënë si lëndë të detyrueshme në disa vite madje edhe në niveli master, por po flasim për fakultetet e tjera që nuk janë të profilit gjuhësor. Po flasim për shembull nuk e di për fakultetin që nxjerr sociolog, që fakultetin që nxjerr ekonomist, jurist, por janë fakultete të cilat në 10 vjeçaret e fundit e kanë përfshirë lëndën e gjuhës shqipe në kuadër të një kulture gjuhe, pra në kuadër të një praktikumi, por si një lëndë me zgjedhje. Kryesisht si një lëndë me zgjedhje. Madje jo vetëm Universiteti i Tiranës, por këto nismë si një propozim i Fakultetit të Historisë Filologjisë pra i Departamentit të Gjuhës Shqipe. Më tej Universiteti i Tiranës e ka përfshirë dhe Universiteti i Mjekësisë. Dhe atje në disa programe studimi bëhet dhe zhvillohet lënda e gjuhës shqipe. Pra kemi hyrë sa gjë pak më herë duke parë realisht situatën se si është. Edhe pse ka 10 vjet pra që është përfshirë në disa prej fakulteteve, përsëri nuk është se ka përmirësuar situatën. Duhet të theksojmë se është një lëndë me zgjedhje, jo një lëndë e detyrueshme. Edhe në final që propozimi Kryeministri këtu vlen për të përgëzuar edhe më shumë që të bëhet e detyrueshme, sepse ndoshta nuk e zgjedhin. Fillimisht e zinin shumë pak, sepse disa mendonin që ndoshta shumë duhet gjuha shqipe, se unë e di dhe nuk ishin të ndërgjegjshëm për sa ishin të formuar nga ana gjuhësore. Dhe kjo pastaj ishte një pjesë tjetër, sepse mendonin që gjuhë shqipe dhe ndoshta do fillojnë tani të flasin për koncepte teorike, për morfologjinë, për sintaksën që ata gjithmonë e mendojnë si një gjë të vështirë, por jo, kjo lëndë si kulturë gjuhësh menduar më tepër në karakterin praktik për t'i aftësuar më shumë në përdorimin normativ të gjuhës, në aspektin drejtshkrimor, në përshtatjen e fjalëve si duhet, në aspektin sintaksor e të tjerë. Pra gjithmonë vihet theksi tek problematikat që janë të dukshme të dallë, jo në pjesë teorike që u vështirëson pak punën. Dhe dua të them që ndoshta nuk duket sepse një pjesë e studentëve e zgjedhin, por që është rritur numri gjatë viteve, kjo filloi në 2012 konkretisht, që u bë konkrete, por më pas shohim që u shtuan numri i studentëve që e zgjedhin si lëndë në fakultete të ndryshme, secilin nga ne pedagogët e departamentit të gjuhës jemi përfaqësues në fakultete të veçanta, por ndalet vetëm kaq. Pra e mësojnë, bëjnë diçka praktike dhe pastaj ndoshta pjesa e vështirësisë së kushtit të tyre bën që ta lënë pas dore. Po duke pasur si një lëndë të detyrueshme, pastaj ndoshta ndërgjegjësimi është më i madh. Ndoshta më fal, ndoshta do duhet përmendja meqense Anila po thoshte për lëndë detyrueshme dhe propozimi Kryeministrit vjen për një të tillë. Për shembull në një fakultet ajo nisi si një lëndë me zgjedhje, nuk e di nëse ndoshta mund ta përmendim apo jo. Fakultetin e shkencave sociale, ajo hyri si një lëndë me zgjedhje. Pra hyri që në vitin 2013 hyri fillimisht në disa programe studimi si një lëndë me zgjedhje, por më pas duke e parë edhe ata, pra edhe vetë fakulteti, edhe vetë departamentet, vetë drejtuesit e këtij fakulteti duke parë nevojën që kishte realisht të mësuarit, të aftësuarit të zotrimi më të mirë të gjuhës shqipe në rast konkret, të një kulture gjuhësore më të mirë, bashkë në propozimin tonë, ata e mbështetën në propozim dhe e kthyen në një lëndë të detyrueshme. Kështu që sot kemi fakultete ku jashtë profilit gjuhësor ajo zhvillohet si një lëndë e detyrueshme. A janë vetë mësuesit të edukuar ashtu siç duhet? Mësuesit, pedagogët, profesorët nga ana gjuhësore, them. Do të thënë, ju keni koleg, hasni ndoshta edhe në punime masteri, doktorature, se dhe aty është e pasqyruar shumë mirë se si është edukimi ynë gjuhësor. Po, nëse flasim për kolegë që përkasin gjuhës dhe letërsisë që merren konkretisht me studime gjuhësore, normalisht që nuk mund të kenë një problem që të vogël, por që nuk është i dukshëm. Pastaj për kolegë të tjerë që janë të fushave të tjera, normalisht kur përgatisin votimet e tyre monografit, gjithmonë do të vihet re nëse nuk ka pasur një redaktor për tekstin e tij, vihet re problematika e përdorimit të gjuhës prej një kolegu i cili mund të jetë me titull shkencor, por që nuk i përket fushës së gjuhësisë. Pra në të tilla votime duhet patjetër që një redaktor i fushës të merret qoftë me redaktimin shkencor, por dhe me atë gjuhësor. Ndërsa sa përket pastaj mësuesve, këtu duhet të shohim, sepse numri i mësuesve është më i madh edhe problematika është më e madhe, varet gjatë kohës ata kanë punuar me veten e tyre, sepse të mësuarit nuk ndalet vetëm thjesht deri në fakultet, në universitet, por
ka specializime të mëtejshme, ka trajnime të ndryshme, dhe puna është se sa seriozisht merren këto trajnime, të cilat i trajnon jo vetëm thjesht në marrëdhënie me nxënësin se si të menaxhoj klasën, por edhe në marrëdhënie me tekstin se si ta trajtoj një temë gjyqësore, në rastin tonë një program të veçantë në lidhje me punën me nxënësit. Në rastin atyre që duan të bëjnë doktoraturë apo master, kërkohet një diplomë e gjuhës angleze, pra e TOEFL-it ose IELTS-it, por kam përshtypjen se ka ardhur koha që të kërkohet edhe një vërtetim provim për gjuhën shqipe. Fatkeqësisht ndoshta do duhet kërkuar edhe kjo gjë. Realisht në gjithë arsimin parauniversitar dhe nga nisma që na marrë qeveri të ndryshme është parë që shumë rëndësi është dhënë gjuhës angleze duke lënë pas gjuhën shqipe dhe kjo është arsyeja në fakt pse gjendja vazhdon kështu, pra gjendja është kështu, pra janë ato politikat që kanë ndjekur qeveritë përkatëse, sepse do duhet thënë në fakt që ndryshimet apo futja e lëndës së gjuhës shqipe nuk mund ta propozoj apo mund ta mbështes Kryeministri, po ajo është një nisëm që do duhet marrë nga universiteti, nga fakultetet. Por gjithsesi në momentin që mbështetet dhe ka politika të tilla që mbështesin të gjë, atëherë edhe universitetet do të jenë shumë më të hapura për të bërë këtë gjë. Pra do të kenë shumë mundësira ne si departament, ne si fakultet të propozojmë dhe të arrijmë në fundit qëllimin pse do duhet futur. Dhe nëse gjendja është e tillë, kjo duhet parë edhe në një kuadër të një historikut. Pra, kemi pothuajse rreth 30 vite, përsëri kthem përfshirjes së gjuhës shqipe në arsimin e mesëm. Kemi rreth 30 vite që gjuha shqipe nuk është zhvilluar as në arsimin e mesëm. Domethënë nxënësit apo studentët apo kudo ata që punojnë që kemi sot në administratë, vijnë me ato njohuri që kanë marrë vetëm nga arsimi bazë, nga arsimi 8 vjeçar apo 9 vjeçar. Dhe të pasur mungesa të tilla që nga arsimi i mesëm. Kështu që këto janë pasojat që vijnë si rezultat i gjithë sistemit arsimor dhe që reflektohet sot se si përdoret dhe se si e shohim të përdorur, se sa i zotrojmë dhe çfarë aftësish zotrojmë në lidhje me këtë. Ju përballeni çdo ditë me student që vinë në universitet, ç'nivel gjuhësor kanë ata? Dhe mund të bëjmë një kategorizim pse jo dhe zonash? Sidomos nëse flasim për fakultetin e gjuhës dhe letërësisë, të vjen keq nëse niveli gjuhësor i tyre, ku pretendohet që ata kanë ardhur me një pasion për gjuhën dhe për letërsinë, kështu që dhe niveli i njohurive i tyre për gjuhën do të ishte edhe më i madh. Por fatkeqësisht vjen të re që shumë pak janë ata që janë të ndërgjegjshëm në përdorimin normativ të gjuhës, ndërsa pjesa tjetër këto duken në detyrat e vogla të kursit brenda orës së mësimit që ne japim qoftë edhe po në punimet e ndryshme për një temë të caktuar, nuk po flasim për anën shkencore të trajtimit të temës, por edhe thjesht në aspektin gjuhësor vjen re problematika të shkruarit me shumë probleme drejtshkrimore, me probleme të përshtatjes, edhe ndonjëherë do duhet pastaj t'u japësh për të studiuar nga ana gjuhësore se çfarë problematikash janë vënë re në punimet e gjithë secilit. Ku vini re më tepër gabime dhe cili është gabimi që bëjmë më shpesh në të shkruar, mos flasim për të folurin pastaj. Sigurisht në të shkruar, sepse folura pastaj lidhet edhe me ligjërimin apo lidhet edhe me komunikimin se ku ata e realizojnë të komunikim apo e bëjnë të komunikim, por në të shkruar sidomos në çështjet drejtshkrimore. Pra ne gjithmonë është kushtuar një vëmendje përdorimit të disa zanoreve apo sidomos në rastin konkret të ës fundore, e cila për shkak ndoshta edhe të përdorimit apo të komunikimit, sepse normalisht për shkak të shqiptimit duke mos u shqiptuar, kjo bën që dhe në të shkruar normalisht të mos vendoset apo mos realizohet. Por sigurisht çështjet nuk janë vetëm në drejtshkrim, ne shohim mosbatim të normës gramatikore, pra jo vetëm morfologji, por edhe sintaks, në përshtatje, në pozicionim, në rend, por edhe në vendosje, në strukturat të uazuara sigurisht, ndikimin që luajnë gjuhës dhe mos anglishtja, apo dhe gjuhët në kontakt, por edhe në vendosjen të disa fjalëzave, për shumë në raste konkret mund të përmend për disa përsëritje apo disa vendosje të nyjave për shembull, që realisht në shumë emërtime apo në shumë raste nuk vendosen, pavarësisht se ai element apo ajo një është një element gramatikor, që dashur pa dashur duke mos e vendosur sjell një problematik apo sjell një strukturë të gabuar në përdorim. Kështu që problemet janë nga më të ndryshme, pra sparing me të drejtshkrimore, gramatikore, leksikore, por sigurisht edhe nuk duhen lënë ashtu dhe përdorimi i shenjave të fiksimit, që lidhen me zbatimin e Këtë është çështje që ka më shumë në një formë të tjerë gjuhësor, ku ti ke mundësi që të merresh dhe me vendosjen e shenjave të fiksimit, po është një fazë pak më lartë, më themi. Ç'mund të themi për median? Unë dua që të na kritikoni pak sepse unë mendoj që kemi shumë vend për të kritikuar nga ana gjuhësore. Jo vetëm ajo e shkruar, por dhe kjo edhe televizioni.
Vihet re dhe kjo edhe nga një përdorues i zakonshëm i gjuhës, i cili s'ka një formim gjuhësor ose nuk merret me studime, dhe mjafton të dëgjojë një emision televiziv ose të lexojë një gazetë dhe fillon edhe ankohet. Pavarësisht se vetë nuk e përdor ashtu siç duhet, por ankohet edhe thotë sepse të vretësyren gabimi. Dhe këta nuk din të flasin për vete dhe pastaj duan të na edukojnë, duan të na informojnë neve. Por shpeshherë ne kemi edhe objekt studimi, pra në detyrat e kursit që në japin studentëve, një mundësi për ta parë se si përdoret gjuha standarde sot. Se sa keq përdoret gjuha, është që ato ta shohin se si është përdorur në median, qoftë në median e shkruar, qoftë në median e folur. Dhe që rastet janë fatkeqësisht rastet edhe këtu në këtë aspekt. Ku gabojmë më shumë ne? Me që ju i keni analizuar edhe se si në fakt duhet parë dy rrafshe, rrafshi i medias së shkruar dhe pastaj ato mediat që dalin me njëherë lajmet pa u parë nga një korrektor, nga një redaktor, lajmet e fundit, sepse duhet prekur, duket kush do ta prek lajmin e parë dhe kjo bën që të mos shikohet lajmi dhe nga ana gjuhësore, por menjëherë ashtu siç është bruto, dërgohet edhe ashtu merret pastaj nga masa që lexon ose edhe nga kolegët tuaj që e kopjojnë pastaj dhe e kalojnë në portale të ndryshme. Pra gabimit kalon nga një vendim tjetër dhe dëgjuesi, shikuesi, lexuesit e shohin ashtu me këto probleme. Edhe shikuesit e mësojnë gabim edhe kështu. Jo mbetet ashtu, është shumë e vështirë për t'ia ndryshuar më pas. Ne shpesh na qellonte me studentët ku ne vëmë në duke gabimin dhe ata vazhdojnë pavarësisht se ne vëmë në duke këtë gjë, ja shpjegojmë në gjuhësisht apo e shpjegojmë se si duhet të ishte përsëri, thonë po ne kështu e kemi parë, kështu e kemi lexuar në tekste, kështu është, dhe domethënë është shumë e vështirë që në këtë nivel ta kesh mundësi ta ndryshosh. Pra do duhet vullnet rreth parë nga vetë përdoruesi i shqipes që të arrit ta ndryshojë apo ta përmirësojë në rast konkret. Ajo që kam vënë re unë dhe që më vret veshin në fakt është përdorimi i fjalëve parazitare, që ju e përmendet pak më parë, si për shembull ndërkohë, ndërkaq, ndërsa, që përdoret vend e pa vend, apo kemi dhe ndryshim të disa shprehjeve që nuk mund të jenë të tilla si për shembull që kështu, që po përdoret në masë. Tu është ndikimi ndoshta edhe dialektor. Vin nga, për shembull, ndoshta në rastin konkret mund ndikojë edhe media Kosovës, apo janë ndikime që vijnë nga dialekte të ndryshme. Ka të bëjë me gegnishtën që kështu? Në rastin konkret kjo është një fjalë e cila përdoret më së shumti, ne dëgjojmë më së shumti në Kosovë. Pastaj ndoshta do duhet, sepse do duhen ndarë ligjërime se ku duhen përdorur, se nuk kemi kundër mos përdorimit të duhur të fjalëve të ndryshme, por në ligjërimet përcaktuara. Sipas ligjërimit, në tjetër një ligjërim bisedor, tjetër në një familje, tjetër një, pra duhet përcaktuar dhe ndarë mjedisi qartazi se ku do duhet përdorur. Pra se si nuk kemi kundër përdorimi dialektor, po sigurisht që ajo ky përdorim dialektor do duhet ketë terrenin e vet se ku do duhet përdorur. Nëse mund të doja të cekja edhe një herë, Rozana përmendi që kur e shikon diçka që është shkruar ngelet ashtu dhe nuk është shumë e vështirë ta çmbulitësh pastaj. E kam vënë re edhe me studentët e ekonomikut ku unë jap kulturën e gjuhës dhe kur u jap detyra në lidhje me literaturën, ja dhe lexojnë nga profesorët e tyre për të vënë re problematika në lidhje me termin ose me fjalë të ndryshme, edhe ngulin këmbë që shiko se kështu është, se kështu e kam parë te libri. Edhe them pavarësisht se është parë te libri kështu, ndoshta libri nuk është botuar ashtu siç duhet me korrektimin e duhur, por ama rregullat gjuhësore janë kështu dhe ne duhet i mësojmë kështu siç janë. Pra është e vështirë ti bindesh pastaj për të çmbulitur diçka. Sepse kur diçka është shembulitur libri, pikërisht, si fëmijët e vegjël e ka thënë mësuesja edhe kjo pikërisht ndodh shumë shpesh në fakt. Po një nga fjalët që ka rënë shpesh viktime e gjuhës është pikërisht fjala kur duam të ngushëllojmë dikë, ne nuk themi më po të hysh në rrjetet sociale e gjen shumë rëndom u preft dhe jo prekt. Dhe shumica e njerëzve e din kështu. Dhe rrjetet sociale kanë përshtypjen se po luajnë një rol shumë negativ për sa i përket edukimit. Në rasti si e shqipton dhe si e themi, dhe ajo strukturën bekëtësor. Ja vetë ka problematikën e të shqiptuarit edhe her pas here. E shkruajmë ashtu siç e shqiptojmë. Ky është parimi mbi të cilin e shkruajmë realisht shqipen, por që do duhet atëherë këtu duhet të vëmendja rëndësishme dhe aspektet të të folurit, komunikimit të folurit. Meqense ju përmendët tekstet mësimor, mund të themi që ka problematika e gjuhës tek tekstet mësimor në rëndom? Ju vinë me gabime drejtshkrimore, strukturat fjalive e të tjera? Flasim për tekste universitare. Sigurisht universitare, sepse ju jeni në kontakt me to, po besoj se edhe të tjerët kanë. Nëse do t'i referojmë tekstet universitare të fushave të tjera, besoj se problemet janë më të shumta. Ndërsa sa i përket pastaj tekste universitare të kolegëve që merren me gjuhësinë dhe me letërsinë, duke parë edhe duke e ndjerë që ka një rëndësi shumë të madhe dhe ana gjuhësore, i kushtojnë rëndësi dhe jo vetëm thjesht që vetë shkruajnë
pothuajse saktë, sepse normalisht ndonjë rrëshqitje të vogël mund të ketë, por ama pastaj marrin përsipër punësojnë, marrin një redaktor ose korrektor që shikon punën e tyre. Ndërsa vëmë re fatkeqësisht që kolegët e fushave të tjera nuk i kushtojnë atë rëndësinë e dur. Mjafton teksti të ketë një përmbajtje shkencore sipas parimeve të organizuara në tekstin e vet dhe mjafton me aq. Nuk e shikon si një pjesë, një fazë të dytë punën e korrektimit gjuhësor. Pikërisht, për të dhënë një punim pastaj, që mos bëhet pastaj objekt bisede për problemet gjuhësore, por të diskutohet nga ana shkencore në lidhje me të. Do të shkojmë publicitet dhe do të rikthehemi sërish për të folur për gjuhën. Jemi kthyer në studio, mund doja të bëja një pyetje drejt për drejt, sepse situata gjuhësore nuk ka qenë kështu më përpara. Si përfunduam në këtë degradim gjuhësor? Me ndryshimet apo me ndryshimin shpeshherë të programit të arsimit parauniversitar. Shpeshherë duke tentuar të sjellim modele të huaja, pra modele ndoshta të gjuhëve të tjera, apo kurrikula të huazuara nga fushat nga vendet e tjera, kjo shpeshherë bëri që duke eksperimentuar her pas here të sillnin që nivelit sa të vinte sa nivelit të zbriste duke shkuar në këtë gjendje që ne jemi sot. Kështu që ky pasojat së pari unë i shoh te ndryshimi shpeshherë i kurrikulës së arsimit parauniversitar, që shpeshherë ka sjell eksperimente ndoshta që nuk rezultojnë pozitive në rasti konkret, dhe kjo reflektohet realisht se si është gjendja dhe si përdoret. Nuk e kishim mirë në ashtu siç e kishim në fakt. Ndoshta ne shpeshherë bëjmë në departamente diskutime në departamente, janë çështje të diskutuara që ne bëjmë shpesh në departamente dhe shpeshherë referohemi modelit ton, por që sigurisht dhe ata që kanë propozuar dhe kanë sjellë modele, mendojnë se modele që kanë ardhur janë më bashkëkohore dhe modele që i shkojnë më së miri përvetësimit të gjuhës. Por duhet pasur parasysh që jo çdo gjuhë ose mund të themi që çdo kurrikulum mund të përshtatet natyrës apo sistemit arsimor shqiptar, apo çdo kurrikule të mësuarit të gjuhës shqipe mund të përshtatet vetë gjuhës shqipe. Nuk e di nëse duhet parë në arsimin, nëse duhet parë në arsimin parauniversitar, duhet parë se si mësohet gjuha sot. Gjuha është integruar me letërsinë, pra në arsimin bazë dhe sigurisht edhe unë vetë personalisht shoh që ndoshta një ndër pasojat e kësaj gjendje lidhet edhe me integrimin që është bërë njohurive gjuhësore me letërsinë. Nga klasa e 2 deri në klasën e 9, nxënësit marrin njohuri brenda një teksti, marrin njohuri edhe për gjuhën dhe edhe për letërsinë, dhe shpeshherë në departamenti ynë ka kërkuar që edhe kjo gjë të bëhet, të ndahet, pra lënda e gjuhës të bëhet dikur siç kemi pas bërë ne, domethënë të ndahet si lëndë vetë. Por integrimi shpeshherë ndikon për keq. Edhe nga ana tjetër duke menduar jo vetëm integrimi, por duke ndoshta edhe mënyra të marrjes së njohurive. Shpeshherë këto njohuri rimeren e duke rimar vit pas viti, interesi apo mund të themi vëmendja e nxënësve nuk është e tillë. Ata mendojnë që është njohuri që e kanë marrë në klasë 2 apo në klasë 3 apo në klasë 4 dhe nuk i kushtojnë me vëmendjen e dur. Kështu që këtu duhet pastaj roli shumë i rëndësishëm i mësuesit se si duhet të ndikojë në përvetësimin dhe kontrollimin të këtyre njohurive për të pasur më pas rezultate më të mirë. Ç'mund të themi për gjuhët e tjera? Do të thënë është vetëm shqipja që vuan një lloj degradimi të tillë apo ka dhe gjuhë të tjera që e kanë vuetur më përpara dhe cilat janë masat që mund të kenë marrë ata dhe cili është modeli që ne mund të huazojmë për ta zgjidhur këtë çështje? Mund të flas konkretisht se kanë bërë gjuhët e tjera, por di që ky problem është në kohët e sotshme sepse edhe ndikimi i teknologjisë ka bërë të vetin. Ne diskutuam që parë që të rinjt flasin shumë me shpëtime, në bisedat e tyre nuk i kushtojnë shumë mundësi të shqiptuarit të saktë dhe kjo pastaj sjell mangësi edhe në të shkruarit si duhet të gjuhës shqipe. Por sa i përket arsimit në njohurive për gjuhën shqipe në Shqipëri, dhe Rozana Ceku një pjesë, një element, por ka shumë hallka që mund të përmendim. Përveç kurrikulës, programeve, teksteve se si janë organizuar, një rol të rëndësishëm luan edhe mësuesi. Dhe ne diskutuam që parë nëse cili është fajtori. Nuk do të gjejmë fajtor, por ama vëmë re që sa i përket degës së gjuhësisë dhe letërsisë ka humbur vëmendja prej kohësh dhe një maturant i cili do të bëjë një zgjedhje të saktuar nuk e ka prioritet, nuk e ka përparësi.
po, degën e gjuhës dhe të letërsisë, sepse në kushtet e sotshme është një mësuesia, nuk shihet si një profesion i cili mund të sjellë të ardhura dhe do të bëjnë gjithë jurist. Kështu që gjithë ata maturantë që janë shumë të mirë zgjedhin degë të tjera që janë profesione dinjitoze në kohët e sotshme. Pra tek ju vinë maturant me mesatare të ullët, janë shumë të pakt ata që vinë nga pasioni. Dhe më shumë janë ata që vinë nga pasioni për letërsinë. Gjithmonë gjuhën e shohin si diçka të vështirë dhe nuk është zgjedhja e parë, edhe për faktin që do të dalësh pjesa më e madhe do të dalë mësuesi i gjuhës dhe letërsisë, por edhe i duket si e vështirë dhe pse të zgjedh një degë të tillë kur nesër pas nesër nuk do të dalë vetëm një mësues. Kështu që duke qenë me një formim shumë të ulët që në kohën e gjimnazit dhe pastaj vjen aty ku duhet të thellojë studimet për gjuhën dhe për letërsisë, por fatkeqësisht pastaj do duhet të rimarrë edhe një herë njohuritë bazike, kështu që në fund fare ai mësues i gjuhës dhe i letërsisë që do të dalë nuk do të jetë në nivelet më të larta, kështu që aq sa do të ketë formimin e vet, ai do të përcjellet te nxënësi dhe kjo pastaj shkon zinxhir, sa të formuar do të jenë ata nxënës edhe me radhë. Këtu duhet bërë shumë ndoshta për mësuesin atë parë. Jo vetëm çfarë nxjerr universiteti, por edhe çfarë bëhet çfarë bëhet për ta zhvilluar atë profesionalisht, nëpërmjet trajnimeve të ndryshme që do duhet bërë, apo nëpërmjet ndoshta edhe modeleve të ndryshme që ata duhet marrin gjatë ushtruar të tillë lloj profesioni. Shpeshherë ato do duhet rikthehen në universitet. Anila e përmendi pak më lart që dia nuk mbaron në universitetin. Do duhet që ajo të vazhdojë dhe shpeshherë ne kemi raste të tilla në fakt që nga vetë pasioni mësuesit pavarësisht se kanë mbaruar dhe kanë mbaruar studimet e tyre dhe kanë marrë diploma për mësuesi, i rikthehen studimeve në master profesional, sepse e ndeshin dhe i kuptojnë vetë problematika që kanë. Ndoshta edhe doktoratura për t'i thelluar. Doktoratura ndoshta nuk është kusht dhe nuk është kërkesë ndoshta për pjesën e mësuesisë, janë më kryesisht për ata, po që kur flasim për pasionin, sigurisht edhe i përfshihen dhe futen dhe në studimet doktorale apo në doktoraturë. Përpara se të filloni me emisionin, në fakt ne folëm pak edhe për faktin që dhe faqet e ministrive kanë probleme me gabime drejtshkrimore dhe emërtimet e institucioneve. Mund të na përmendni disa cilat janë këto gabime? Unë e përmenda dhe cika pak më herët ndoshta përdorimi i nyjes. I nyjes përpara institucione, për shembull te emërtimi i institucionit Ministria e Arsimit dhe e Rinisë apo Ministria e Arsimit dhe Sportit. Realisht nuk vendoset nyja në pjesën e dytë, në emërtimin e dytë, pra nyja qëndron vetëm në emërtimin e parë. Po ti hedhësh dhe po ti hedhësh një vëzhgim të faqes së Këshillit Ministrave apo të qeverisë, të shohësh realisht që në pjesën më të madhe të emërtimeve ndodh kjo gjë dhe kjo nuk ka ndodhur sot. Realisht ne kemi një përsëritje dhe ka disa rregulla që kur do duhet përsëritur nyja, parafjalë apo shpeshherë ndoshta edhe lizat, por përsëritja bën që duke u menduar si e përsëritur, mendohet që mosprania e saj e ka realizuar të njëjtin rol që do duhet kryer dhe ndaj shmangin, por që pra Ministria e Arsimit dhe e Sportit ose rinisë, sepse varet sipas ndajeve. Cila është gabim në këtë rast? Nuk shënohet nyja e dytë, Ministria e Arsimit dhe Sportit. Ose për shembull Ministria e Punëve të Jashtme, okay, po nëse do të marrë një ministri tjetër që nuk më vjen ndërmend tani një emërtim, po që janë përgjithsisht, po të hedhim një syfaq, janë përgjithsisht të gjitha emërtimet në pjesa e dytë, pjesa e tretë e përkatësisë se kujt i përket ai institucion apo ministri nuk merr nyjen përkatëse. Pra qeverisi duhet një korrektor. Qeveria ka korrektorët, por mund dal tek emërtimet, por pastaj nëse ne i referohemi teksteve të ndryshme që publikohen në faqe të ndryshme të ministrive, vjen re problematika të shumta gjuhësore, për shembull do të përmendja formantet e së ardhmes do të ne në të folur, në biseda me të tjerët, flasim gjithmonë do punoj, do lexoj. E heqim fare tën se na duket e tepërt, por ama në të shkruar dhe sidomos në faqe të tilla zyrtare nuk duhet të mungojë asnjëherë, sepse është pjesë e normës e formës morfologjike të së ardhmes. Shpresë se të ardhmes, që do duhet jenë patjetër. Dhe për më tepër kur të bien në dorë pastaj shkresa të dalë nga institucionet shtetërore që kanë gabime drejtshkrimore dhe aty ato zhvlerësohen, apo jo? Kur gjuhën nuk e përdorim ashtu siç duhet, sa do rëndësishme të jetë ajo që është shkruar. Jo, kjo është vëmendje që kushtohet, është mungesë identiteti, mungesë rëndësie që ne i kushtojmë me gjuhës shqipe. Këtu rol të kryesor të duhet luajnë redaktorët.
Pra çdo institucion, qoftë në media, qoftë në çdo institucion shtetëror administrativ, do duhet ketë patjetër redaktor. Duhet ketë redaktor. Është e parashikuar në organikën e institucioneve. Kjo nuk duhet institucioneve? lënë me zgjedhje, kjo duhet ketë e detyruar. Të jetë e parashikuar një vend ose disa sa mund të ketë nevojë ministria apo institucione shtetërore, institucione private. Organizimet ato duhet të kenë në pozicion në strukturë dhe të gjitha ministrit, pavarësisht se çfarë lloj profili kanë, çfarë lloj institucioni qoftë, do duhet ketë patjetër redaktor. Në rast se nuk ka redaktor dhe pasohet ne i shohim realisht, kjo është arsyeja pse shkresat dalin në këtë mënyrë. Se po të ketë redaktor dashur pa dashur, gabimet apo ndonjë lapsus gjuhësor edhe mund të shmangë. 4 sy janë më mirë se sa 2 sy. Sidomos nga ana e profesionistit i cili merret me atë punë dhe nuk do të lërë po e një. Fakulteti në ofron dhe një master të tillë në vitet e fundit ne kemi ofruar dhe një master për redaktori, kështu që kemi një numër të madh studentësh. Ka kërkesa atëherë. Numër të madh studentësh që vinë edhe nga gazetaria, por që vinë nga fushat të tjera, nga ekonomiku, nga gjuhët e huaja, që ndjekin një master për redaktor, sepse në të ardhmen është një master profesional, në të ardhmen ata do të jenë redaktorët e së ardhmes, akoma më shumë kur ne përgatisim, i nxjerrim këta redaktor me diplomë, i nxjerrim këta redaktor do duhet që ata të përfshihen në institucionin, që kanë kaq shumë nevojë për këtë lloj pozicioni. Në këtë vështrimin tuaj, cilat janë masat që ne duhet të marrim për ta ruajtur gjuhën? Jo vetëm për ta përmirësuar nivelin që kemi sot, por edhe ta ruajmë atë. Bën punë ligji? Propozimi për një ligj është bërë herë shumë kohë, është diskutuar, po që aktualisht nuk e kemi ende një ligj të tillë. Sigurisht që edhe ligji do të sanksiononte. Do të ishte një zgjidhje, megjithatë do të ketë masa të tjera, domethënë si. Por masa të tërkohura janë ato këshilla që nëse një institucion privat ose shtetëror detyrohet që në pjesë të organikës të ketë një korrektor, një redaktor, normalisht që kjo është një pjesë e mirëmbajtjes pastaj të anës gjuhësore, sepse atij do t'i kërkohet puna për të cilën është punësuar, për të redaktuar, për të korrektuar çdo material që kalon në një institucion të qoftë privat, qoftë shtetëror. Kështu që kjo është një farmase të rrethorte, e cila mund të sjellë pastaj që mos kemi probleme të tilla gjuhësore. Pastaj ligji po në këtë gjendje alarmante, nëse ta themi gjendje alarmante, sigurisht që do të sanksiononte apo të cilëte ndoshta ndryshimin edhe vendosja një ligji. Kalimi një ligji për pasurinë dhe ruajtjen e gjuhës shqipe. Na kanë bërë dëm edhe gjuhët e huaja, ne shqiptarët jemi shumë të hapur në mësimin e gjuhëve të huaja. Na dëmtojnë mësimin e gjuhëve të huaja? Kjo është një gjë shumë pozitive që ne mësojmë gjuhët huaja, por më shumë edhe kjo lidhet me vëmendjen që kushtohet gjuhëve të huaja, pa duke mos i kushtuar vëmendjen e dur gjuhës shqipe, duke lënë pasdore, duke dhënë më shumë rëndësi gjuhës së huaj, gjuhës angleze apo ndodh që realisht fëmijët kanë më të thjeshtë, pra fëmijët, sidomos ne e shohim të fëmijët e vegjël, kanë shumë më të thjeshtë të shprehen në gjuhën angleze sa në gjuhën shqipe. Do të thonë edhe për shkak se të lexuarit, pra rëndësisë që jepet dhe vëmendjes që jepet anglishtes apo dhe gjuhave të tjera, por kryesisht anglishtes, bën që realisht gjuha shqipe të dalë, gjuha amtare të dalë në plan të dytë. Një gjuhë huaj të sjell probleme pastaj me gjuhën amtare nëse ti vet nuk i ke krijuar ato bazat e shëndoshta të përdorimit të gjuhës. Kështu që nëse ti nuk e di mirë shqipen dhe pastaj fillon merresh me një gjuhë të dytë, të tretë, por ajo do të ndikojë shumë pastaj në përdorimin e strukturave të gatshme të huaja, të cilat ndoshta kemi një këshill se kur duhet fillojnë fëmijët të mësojnë gjuhën e huaj. Jo, këshilla është që paralelisht ata të punojnë, por ama të dimoshohet shumë edhe mësimit të gjuhës shqipe të mos lihet pasdore. Por fëmia duhet që paralelisht mund t'i marrë një oritë dhe e thith më mirë thonë studimet, mund t'i marrë paralelisht dy gjuhë të punojnë. Qoftë gjuhën amtare, qoftë një gjuhë të huaj. Por të mësoj? Por ama t'i kushtohet rëndësi shumë gjuhës amtare. Ka disa ide sa më shumë libra të lexosh aq më mirë ke gjuhën. Është e vërtetë kjo? Sepse ju folën më parë për ndarjen e gjuhës nga letërsia, nuk e di na bën mirë letërsia apo na bën keq. Jo, në ndarjen në dy tekste të ndarë, ka lidhje me vëmendjen, jo se do të largohet vëmendja nga letërsia. Pra, ndarja në dy tekste të ndryshme do të thotë që ti japësh një vëmendje më të madhe, më shumë hapësirë. Do të kesh më shumë orë mësimore sepse është lidhur me gjithë kurrikulën kjo më pas. Sa më shumë të lexohet, aq më shumë pasurohet, aq më shumë përmirësohet ajo e folur apo e shkruara në gjuhën amtare apo në gjuhën standarde, kështu që sa më shumë të lexojmë, aq më mirë i bën formimit. Pasurohet leksiku, shprehit, modelet e gatshme të cilat shikohen në lexime të ndryshme. Shpresojmë që shqetësimi i Kryeministrit të realizohet dhe vërtet të futet të gjuha shqipe në universitet, sepse ndoshta do të ketë impakt pozitiv. Të përfshihen të gjitha programet e studimit. Shpresojmë. Faleminderit që ishit në program. Faleminderit ju që na ndoqët, ne rikthehemi ditën e hënë. Miru takofshim deri atëherë.
Unë jam Juli Krisafi. Për të parë të gjitha videot e debatit, klikoni subscribe.